Jam këtu gati me Andresën. Përshëndetje Ardi. Përshëndetje publiku i shtëpia. Bra. Sa bukur je veshur sot. Ah, të pëlqen? Më pëlqen. Je bërë si flamuri shqiptar, kuqe zi. Kuqe zi dhe roz nga pak. Pak roz. Pak roz. Pak roz jashtë dhe shumë roz brënda. Po? E seksi roz, e dit. Êshtë seksi në gjyra roz, sigurisht. Mirë, fillojmë me... Telebingu shqiptare! Bella. Le genre de femme qui change, le plus grand délinquant, un gentleman. Une beauté sans pareil, tout le monde veut s'en emparer sans savoir qu'elle les mène en bateau. Hypnotisée, on pouvait tout donner, elle n'avait qu'à demander. Puis aussitôt on démarrait, on cherchait à l'impressionner, à devenir son préféré sans savoir qu'elle les mène en bateau. Mais quand je la vois danser le soir, cette femme était nommée, belle à la peau dorée. Les femmes la haïssaient, toute la jalousaient, mais les hommes ne pouvaient que l'aimer. Elle n'était pas d'ici, ni facile ni difficile, synonyme de magnifique, à ses pieds que des disciples qui devenaient vite indécis. Tremblant comme des feuilles, elle te caressait sans même te toucher. Mais quand je la vois danser le soir, j'aimerais devenir la chaise sur laquelle elle s'assoit. Përshëndetje, zonja Edith, përshëndetje. Edith, përshëndetje, përshëndetje të gjithve. Si u kam? Mirë, faleminderit. Mund të me lejosh të bëj një urim? Pa tjetër. Nipi Mateo? Po. Ush sot 22 vjeqë. Nipi juaj? Po. Edhe një qimë. Faleminderit. Kështu që Mateo i dashur, Edith i të uron shëndet, fat, sukses. Faleminderit. Faleminderit. Zemë marime përshëndetje. Broma të gjithve. Dhe një qindë nipi. Faleminderit. Erinda, përshëndetje dashur. Përshëndetje, mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Për çfarë shumë do të luajmë sot? Ç'bëhet sot? Goxha mirë Ardit. 19.475.000. Mashallah. Ndërkohë, më njofto e para dhe pastaj unë e përsëris. Çfarë do të ndodhi javën që vjen? Javën që vjen do kemi shorta unë special të Shën Valentinit, pa. Me dhuratat që kemi thënë dhe javën e kaluar, me pezhon që do fitohet pa tjetër, me dhuratat normalisht të udhëtimeve turistike, çmimi math i bingos dhe çmimi më i ulët do jetë 200.000 lek. Pa tjetër, dhe dhuratat speciale që janë të dëshiruar për gjithë, sidomos për të rinjtë, iPhone-a dhe laptopat. Mrekullim! Andreza! Filojmë, gërmojmë, trokasim, japim dhe gëzim kudo. Forca! Jepi! Jepi! Jupi! Ja dhe telefonat e parë. Jemi A. Një heshtje. Ja dhe vajzat që sa po kanë kërcyer. Janë gati me zarfët e tyre.
përshëndetje. Alexandra! Përshëndetje, përshëndetje. Alo? Mos më thuaj që e fik. E fiku telefonin. E pse? Mirë. Nuk e kuptova pse fikë telefonin. Levinga. Si urdhëron, si urdhëron, familja Molla i përshëndetje. Ule pak zërin e televizorit, lutem edhe luajmë bashk. Më dëgjon. E çfarë ndodh? Po pse mbyll? Qërë ka që nuk shkon? Me ndonë një shaka ahdit. Okej. Të vidi kush të shikoj telefonin, mos e ka më në fanë. Sepse, okej, në ekran këtu më shfaqen mesajët telefonike. Mos ma fik telefonin, të lutem. Televinga. Po, mos ma fik telefonin. Mirë. Mos ma fik telefonin, Arditi jam, Berati, familja Mollaj, mos ma fik telefonin. Dhe u lezërën e televizorit dhe më digjon nga telefonin, mos më digjon nga televizorit. Mirë. Po, po. Bravo, më në fund. Atëre, ju si e keni emrin, zoj? Po. Po e keni emrin. Mirtezan Molla. Edhe njerë, si e keni emrin? Mirtezan Molla. Po ju nuk keni Mirtezaj? Po kush? Po ju zonjë si e keni emrin? Esma Molla. Edhe njerë? Esma? Esma. Okej. Zonja Esma, më në fundi, ja ku jemi. Ku do s'gjedhësh, tek zarfat, apo do s'gjedhësh tek vajzat? Se ku është makina e fsheurë? Te zarfat. Qëfar numëri dëshironi? 15. 15. 15. A, 8, 8. Këtë zarfa, po jo? 8, di që 8. A, dhe të 8. 15. 15. Atere, mirë, unë po t'japë të dyja zemër, edhe bjerë e hatë. Ja. 15. 18, 26 janë për ty. Hopë, në regu. 7. Urdhëro? 7. 7. Okej. A shkate zafër. Tjetër? 7. Po, donoj tjetër. 16. 16, tjetër? Tjetër? Tjetër. Esma, edhe një numër tjetër më duhen. 12. 12. Ta prish unë ty? Urdra. Ta një zgjidhe, dashur. Zgjidhe, nuk mund t'i kesh të gjashta. Ose 15, 18 dhe 26, ose 12, 16 dhe 7. A ti një brendua. A ti një brendua. Të më vjetëm, jasë më vjetëm dhe shatëm. Okej, mirë, falemin derit. Andresa, më vjen keq, prerë të parë, më zgjodhëm, vetëm një herë. Të hapa unë. Qa të hapë shki? Një zafë. Thashtë se shpar duha hapje. 12. Qëfar ka 12? Ka 10.000 lek të reja. Ta hapë ti. 16. 16. Ka 10.000 lek të reja të tjera. Dhe zarfi nëmër 7. Ka të treja i zgjodhe ti.
20.000 lekë, të tjera pra 40.000 lekë të reja. Balet, Akit, balet. Të lutem, e dashur, gjithë të mira. Miru pafshim. Gjithë të mira, të lutem. Mirë, Eja Edris, zgjidhe një kontrabilet. Bravo. Forca. Si shkon me mësime, mirë? Mirë, shumë mirë. Shumë mirë, apo? Shumë mirë. Shumë mirë. Lënda jote e preferuar? Matematika. Jo. Matematika lënda e preferuar? Vërtet? Foqin a e bëj pak solo me trompë këtë muzikë. Hajde. Shpri pak. Bravo, Foqi. E këshumë, me radhë të gjithë, do e vi radhë, tani bërë një gati. Dori me trombon bëhet gati, pëstaj. Bravo. Ma mirë se unë. Si? Ma mirë se unë. Ma mirë se ty? Pse? Se unë është. Qarë bën ti? Bën ishe ka. I bje dhe ti? Tërbino! Bravo, Kuksi, familja Hoxha! Përshëndetje! Po hë, pra shqyqyrë që të ra njerë. Njështë, po zhoti njështë. Rafsh. Si e ke emrin? Si e ke emrin? Katrinë, të nga vetëm. Fatëmir, mrekulli. Fatëmir, ku me ndonë që e ka fsheur Andresa? Ka shqyqë një gjelë, se. Po. Po ka mundësi, njëpë ty të se ku do ati. Tretëse ku do ati ke kozën. Tretëse? Tretëse ku do ati ke kozën. Zgjidhi vetë. A dhe pjonde? Bionde, hajte bi pjonde shpejt. Edhe ty anës. Dhe këto dyja? Ty anës, një në fillim, një në fund. Ja, një në fillim dhe një në fund. E, Ani, një në fillim dhe një në fund. E, mos mundohet për tjera të hapja, do. A, mos mundohet për asgjët të japë këto? Jo, ato. Nuk do gjithë tjetër? Jo, jam shumë i këtajtër. Po, pse me ndonë që është tek tre vajzat? Fiksimi, kom. Fiksimi? Okej. Unë për ty vrashit e ty, ty për mua hëndje ka du. Ersela cë, ne vrasim vetëm e dashuri në shënë Valentin. 20.000 lek! Ka faqë zërë. Vazhdoj me Edris. 30.000 lek! 50.000 lek! Dhe... 20.000 lekë! Wow! 900.000 lekë për ty! 90.000 lekë për Ea! Klavi, shumë për dhe e klavi një njështë! Fantastike! Një shumë për dhe! Një shumë për dhe! Bravo, Kuksi! Parëndek!
Gjithë të mira të uroj. Kalos mirë ditë gjithë mirë. Rrof. Faleminderit, miru pafshim. Ciao, ciao, gjithë të mira. Mos vdesi kurrë tani. Rrof. Faleminderit, faleminderit. Rrof, miru pafshim. Ej, e pas se çfarë fati sot, 900 mijë lekë, ndërkohë më përpara fituan 400 mijë lekë dhe për javën që vjen në festën e dashurisë me Telebingon shqiptare, do t'i japin makinën Peugeot 107. Do t'i japim laptop, do t'i japim iPhone, do t'i japim udhëtime nga Savaturs dhe çdo zarf këtu do të jetë minimalisht 20.000 lekë të reja. Blijeni biletën e dashurisë. Mirë, Andresa, do vazhdojmë. Vazhdojmë. Jepi. Vazhdojmë me telefonatën tjetër. Ka përse ndërkohë, më lajmërën nga Telebingo, kujdes. Duhet të zbatojmë regulore në lojës që është aprovuar. Adhe më rikujtojnë që regulore e lojës është... Do të gjithë një zarf. Më paru zhjodhin 6. Bravo! Familia Cekaj! Jemi në post-trip! Për shëndetje! Për shëndetje! Si e një mirë? Mirë, si ke një emri një? Arbër Cekaj. Arbër? Pa. Okej. Zoti Arbër, ju jeni në post-trip. Pa? Pa. Më duket se është postriba e përme, në mos gaboj, apo e si përme, si thoni ju? Apo e kam gabim? Postriba një është, postriba e si përme. Një është, e si përme, e di, në zonën e Shkodrës. Okej. Atere, ku do të shkoni ju, tek zarfat apo tek vajzat? Tek zarfat. Qëfar numri? Më të thoni që numra janë? Nga njëshi tek 31, më thoni një numër dhe të shikojmë, do shtonë, jo, aspeta, këndu në shilton kora. 307 dhe 10. 307 dhe? 10. Dhe 10. Mirë. Okej, më duhet pak Elisi poshtë edhe komisionit. Më thonë, mund të bëjmë lojnë kështu, apo... Sot të bëjmë si të duham ne. Okej, 307 dhe 10. Okej. 307 dhe 10. 307. 10. 7 e ike. Ike 7. 10. 10. Ike 7. 7 nuk është. Paska ik kur. Paska ik 7. Ka ik. Ka ik. Marim 27-ën. Okej. Marim edhe vajzat se unë bete të hatri. Eja, Kristina A, Kledia B, Megi C. Jakuje, ke tre zarfa këtej dhe tre goca këtej. Qëfar dëshiron? Zarfat apo vajzat? Okej, Megin? Megin? Po? Vajzat. Okej, apo do në i kombinim këshu, një këtej, dy këtej, ajde ta bëjmë këshu sot. Bëjnoj kombinim, zarfat edhe gocat. Ja shiko si ke. Shikoje, zgjidh tre zarfa nga të 6. Alo? I kurin e ashtu pa lëvizur. Nuk në telefonit edhe njerë, lutem. Ja, ku e marim edhe një herë. Po, falë. Mos u shqetëso fare. Atëre besoj ke patur kohë që të reflektosh. Pas që zarfi numër A, B, dhe 3. Urdhëro? Zarfi në numër A, B, 3.
A, B, C, ndo? Pse? A, B, E, C, nuk është problem. A, B, dhe? Pse? Të tre vajzat. Të tre vajzat, apo do shi... Më falë, qëfar di gjuat ju të kregja? A, B, C, tre vajzat. A, të tre gocat, okej. Urdhëro, Mary. Atëre, shikojmë qëfar ka Kristina A. Kristina A ka... 30.000 lekë të reja! Oh, falderim. Kledja B ka... 10.000 lekë të reja, 20.000 lekë. Dhe Megi C ka... 20.000 lekë të reja, pra 60.000 lekë të reja, fantastike! Falderim. Mrekulli. Faleminderit, gota. Miru pafshim. Një pashin, falderit. Qau, gjithë të mirën. Unë presim për një moment, unë ju kujtoj dhe njerë që për shortin e javës ardhshme, që ne quajmë shortin e dashuris, është shorti special. Ju do të keni mundësi që me biletat tuaja kemi një lajmë shumë të mirë. Në javën që vjenë, në shortin e dashuris, do të fitohet makina. Çmimi i bingos do t'jetë çmim milioner, është një çmim shumë i madhë. Gjithashtu, minimumi në zarfe do t'jetë 20.000 lekë të reja, ju do t'keni mundësi të fitoni udhëtime turistike, laptop dhe iPhone, po, laptop dhe iPhone. Mirë. Atëre, në qëfëse mi gati për të pritur, jo, publicitet. Ja ku jemi, do të vjojmë një telefonat tjetër, forca Andresa, të shojmë do të zgjedhi zarfat apo vajzat? Me pëlqejnë vajzat, ditë. Të pëlqejnë vajzat? Me pëlqejnë shpefet, gjatë, vajzat. Nuk i zbulojmë, të pëlqejnë vajzat? Si. Po. Bravo, zonja Iqbale, për shëndetje! Për shëndetje! Si e, Dashu? Si e, mirë? Mirë, Vanderi, ju mirë jeni? A, sa mirë që jemi. Jemi shumë. Mirë, televizionet të vajshë. Atere, e Dashu Iqbale? Pa. Vetëm duke më parë mua. Pa. Ku të qonë intuitat, e këzarfat apo të këvajzat e bukura që kanë zarfat për para? Këvajzat, e shkërë unë. Këvajzat! Atere! Pa? Mendon që makina Peugeot 107 është tek Edris, tek Megi, tek Ersela, tek Kledja, tek Kristina, apo tek... Arsela Ida. Ua, ke qenosi i tretë dhe minja burët. Urdhëro, të kush? Qenosi i tretë dhe minja burët. Qenosi i tretë se i gja buritat. Mirë. Ku i gja burit, ke aja apo ke bëja? Ija ke aja! Ke aja! Hajde, aja, hajde! Mirë! Ja ku vjen Ersela A? Si ka emrin burri ytë? Bajram Karaj! Bardhi! Bajram, Bajram! A, Bajram! Mirë, atëre ti zgjodhe Bajramin A? Pa! Bukur! Ja ku është varianti Bajram Ersela së bashku, sepse është zarfi Erselës. Mirë, ndërko, Bajram, dilë këtej. Mirë,
Bashkë me Bajramin, zarfi 25, 25, zarfi numër 8. Ndërkohë, këtë i vjen Edris, a? Edris, ti e? Po, a? Po. Vjen Arselajda, b? Dhe Kledja A. Ja dhe Kledja. Atëhere, mbani më në zarfët ku i keni. Atëhere, do zarfin 8.25 të Andresës. E vetëm ja femër për faqësuese dhe e zesh. Qerosin tim, qerosin dua. Këdo, qerosin tatë. Qerosin tatë. Mirë, këtheuni në vëndet tuaja. Më falni, prisni pak. Ma është ndosht ta kjo qerosi këtu një gjanë më shumë Bajramit? Se kemi dy qerosa. Ja, është me shëndosh kja i dhe atë tjetëri. Është me shëndosh atë, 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 tjetëri, mirë, dakor. Tjetëri, tjetëri. Atëhere. Okej, okej. Hapim zarfin e dashurisë tënde. Pa. 10.000 lekë të reja. Faleminderit. Pritë se du të ambash këshumë. 10.000 lekë të tjera të reja, 20.000 lekë. Faleminderit. Më Andresa. Dhe 10.000 lekë të tjera nga B52 pia energjike shpërthyse. Që ka edhe komisioni që po e pina tje. O, mrekulli. Të lutem, 30.000 lekë të reja për ty e dashur. Ok, të lutem. Urime që pëmë marja o bërë zote. Hajde, Andresa. Pyetje për publikun. Më mirë çunat apo gocat? Çunat. Atëhere, fillojmë. Meqense çunat i doni këtu tek zarfat, do provojnë gocat i bien veglave. Fillojmë me Megin me trombon. Megi me trombon. Po. Mbaj si të mbash, bjeri si t'i biesh. Shhtë, Megi, urdhëro. Një minut. Po mirë, një gjithë të vocë këtë le bëri. Provon Edris. Nuk fryet shpirt. Bëjtë shumë. Ha. Prit. Ndo një erë gjërat bëjnë edhe me gojë. Që do të thotë? Si, kur i thua fëmijës së vogël, pas i të shpjegojë në të anisim. Urdhëro? Po, nderoje, këshu, po. Kështu, me gojë, këshu, rrë. Pa provoje? E bërë një të balës, kënë posë t'i gjuat. Edhe, prit. Se i ka të voskën.
Bravo, bravo. E shikoni kur shtrëngohet njeriu me vullnete, bën një të voskën. Po, vazhdojmë. Tani e ka Kledja. Shhh, Kledja. Hajde. Hami. Si nuk di. Ja. Po, frye, frye akoma. Hop, fort. Frye fort, thot, fort. Bravo! Bravo! Tani, Kristina do t'i bjeri bateris. Bjeri, Kristina. Bravo, Kristina! Se në fund do kemi duar trokitje kush i ka rënë më bukur. I bje Ersela kitarës bas. Bo, mund t'a shqipësht dhe nojtel? Me qarë gisht i bje zakonisht kitarës bas? Mirë. Vjojmë me Arselajden. Një minutë. Kjo është me të futme si kënga magjike, është me playback. Me qënë se kemi një mashkulla tje sipër, shikojni pa Gentin që po i bije, tas tjerës, edhe është me të hedhme. Ja, po i bje Gendi. Gend, tani të digjojmë Arselajden prej vërteti. I jepi Arselajden. Kujdes, kujdes. Po mirë, po mirë. Atere... Me shumit zvotash, kush voton për Edris me të voçklën e trombës? Opa, duar trokitje. Bravo, nuk ju lejoj të duar trokisni dyer për të njëti njeri. Mendojni mirë kuj do të japni duar trokitjen. Bukur, duar trokasim për të voçklën e Megit. Megi me trombon. Megi e donin më të fort nga ty më duket. Mirë. Për fryrjen e Kledjas, kush voton? Mi. Oh, nuk e di për kërë keni ruajtur duar trokitjen, egoist që jeni. Po, kush për baterin e Kristinas? E pas keni rujt, dhe do me thënë me rë të vogël, rujt ruajtur për Kristinën, po. Për basin e Erselës. Sa duar të drojtura beqarës dhe mos i shef nusja. Për të rënmen e Arselajdës. Pra, Arselajda dhe Kristina, kush kishte më shumë? Kristina. Fiton Kristina me baterinë e saj. Mirë. Kush nga çunat kërceu më bukur? Duar trokitje për Foçin. Duar trokitje për Dorin. Duar trokitje për Bajramin. Vazhdojmë. Duar trokitje për Ilirin. Po, ke për ty sa. Duar trokitje për Emilianin. Duar trokitje për Marion. Atere, vjojmë bravo, bravo, një kombinim bateri dhe tastier. Mario mori në versionin Arselajda duar trokitjet më të mira, ndërko Kristina në variantin Emilian mori duar trokitjet më të forta. Mirë,
do të vijoj me telefonatën e fundit, forca. Kemi dhe një telefonata, po jo? Po. Të shojmë. Urdhro, po, po, ju, e nisët të punë. Kemi telefonatën e fundit. Shkoni afër çunave, hajde ne diu afër çunave. O zot. Telebingo. Telebingo, telebingo, përshëndetje. Ju jeni familja? Alo? Urdo. Ju jeni familja? Koçovari. Bravo. Jemi në Vlor, jemi në Vlor. Përshëndetje Vlora. Si e keni emrin? Kush është Lola? Faleminderit, wow, shumë faleminderit. Të lutem, të lutem. Si ke emri, zonjë? Ti e Lola? Lola, Lola. Bukur. Lola. Faleminderit, Të lutem, të lutem. Atëre, do t'jesht tek zarfat, apo do t'jesht tek quna goca? Këtë zarfë të marim. 18. 18. 8. Otto. Otto. Okej, Otto. No, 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 dish Otto. Va bene. 18. Mirë. Edhe 15. 5. Otto. 5. A 5. 5. 15. E 15 dhe 27. Okej. Hajdeni çiftet e dashuruar, tre të parët, forca. Hajdeni. Merë nga i zarfë dhe hajdeni, po. Emi, e në regu. Ja, e janë. Okej. Në regu, duha të takë. Futi një kraun që të kuptojmë qiftet si jeni. A, shtu. Bravo. Atere. Majnë të ndërë. Qëfar dëshiron, qiftin bardhezi, apo qiftin tre qiftet e tjera këtej? Bardhezi. Bardhezi. Të lutem. Miru pafshim. Atëre fillojmë. Zarfi 18 ka. 20.000 lekë të reja. Falenderi. Të lutem. Zarfi 15 ka. 10.000 lekë të reja, pra 30.000 lekë. Falenderi. Dhe zarfi 27 ka. Një tapet një anorja, e famshmja e tapeteve në Shqipëri. Shiko sa tapet i bukur. Bravo, anorja, sa shi që ka. Shiko që fër tapet i bukur. Anorja dhe 30.000 lek për ty. Faleminderit. Të lutem. Faleminderit. Miru pafshim. Miru pafshim, qao. Okej, tani. Quna dalin nga e majta e vajzave, ju lutem. Nga e majta, nga ana e majt. Dilni nga ana e majt e vajzave.
çunat, se cili del nga ana e majt e vajzës që ka. Shumë mirë e bët ju. Më falni, dil nga ana e djathtë, sorry, kërkoj ndjesë. Nga ana e djathtë, po, mirë. Afroni dhe përcaktoni çiftet. Përse ju nxorë nga ana e djathtë, sepse vajzat kanë nga një mikrofon, dhe ju do flisni dhe do mjepni opcionin, pasi të bini dakord si çift, se ku mendoni ju si çift që është fshehur makina, por, do, më falni pak, por ju do konsultojni me njëri tjetrin, dhe pasaj do flasin çuna tek mikrofoni vajzave duke afruar kokën. Okej. Okay. Bëni një prov, punon mikrofonit. Bën prov Mario. Bën Mario prova, punon mikrofoni, shkoni tek Mario. Jo, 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 mos e hiq Arselajda. Jo. 1, 2, rregullosh. Urdhro, ashtu ë? Po. Po. Pa e prekur mikrofonin vetëm me Z. Pa e lëvizur mikrofonin goca, bën prov Emiliani. 1, 2. Bravo. Bën prov Iliri. 1, 2. Bravo. Bën prov i dashuri i zonjës. 1, 2. Bukur. Bën prov Dori. 5, 5. O. Oh. Më falë, kush ishte bërë pis? 5, 5. A, 5. A, thash mos u bërë pis. Mirë, vazhdojmë me Foqin. Mirë, Foqin. Atëre, tek Ana Media, nuk di nëse ju keni menduar dhe keni dhënë versionin tuaj se kush makina. Atëre, fillon çifti i parë. Mario, mos e prek Arselajdën, po. Po, në regullë. Filoni, a ratë dakord se ku mund tjetë? Po, ku mund tjetë, Mario? Te pesa. Te pesa. Atëre, shojmë pesën. Pesa. Pesa ka 10.000 lekë të reja. Emilian, ku mendojnë? Po, fole, duhet të thuash. Zarfi C. Zarfi C. E hape me qënë se ja tje. Të shojmë. Qërë ka? Kokës. Hape. Si? Sa fitoj? Urdhëro. Sa fitoj? 1 milion? Qërë fiton? Ke dy orë që këthen kokën atje dhe qërë fiton? Qërë do më shumë? Afro pak, fole dhe pak, aty dhe ja e ke fituar. A më na e hapë të shi? Vërtet është makina, mos më thuaj. Ja, okej, qëkar ka? Qëfar ka? Makina! Makina! Mirë, atëhere, për shën Valentin ke 5 bileta falas nga kompania me qënë se i gjete. Thot kompania. 5 bileta. Po, 5 bileta. Shiko, kështu fillon fati? Kështu fillon fati. Mirë, atëhere, quna shumë faleminderit që në datë këtë kënaqësi. Sot, një duar trokitje për bendin e të djetët shqiptare. Zonja e ditë. E jemi gati për të filluar nga loja? Po, 1 milionshi nuk do një të adini. Po, 1 milionshi, sorry, kush 1 milionshi, po. Zarfi 28. Zarfi 28. 8-28, brava. Atere, shikojmë ja dhe 1 milionshi, kuna paska qënë, mirë. Atere... Jemi gati. Apo, do thrasim fitusin. Thrasim fitusin, që mirë. Atere, dy fitusit e javës kaluar janë. Gjuliana Delaj dhe Mustafa Laci. Mirë se vini, mirë mbrëma. Mirë se vini, përshëndetje, mirë se vini. Atere, ju vini nga qytetet e... Mirëmbrëma. Ju vini nga qyteti i? Shkodrës. I Shkodrës, dhe ju nga qyteti i? Tiranës. I Tiranës. Oke, mirë, ju bëj pak vënd. Andresa, kush martohet? Një zafi dhe zonjë për tu. Martohet mu? Zurata dhe zonjë. Unë jam i martua. I martua. Për mua? Zurata dhe zonjë. A, zurat për mua? Nga kush? Zonjë. Nga Shkodra. Nga zonjë, nga Shkodra. Shumë faleminderit. Masin shpejt. Shumë faleminderit.
Oh, paska çokollata, paska dhe shampanj. Shumë faleminderit, zonj. Shumë faleminderit, do t'i jam bashkë me komisionin. Pa, po. Mirë. Shumë faleminderit, nuk do doja që ta bëni më rrugë, sepse, okej. Okay. Kaq, e para dhe e fundit për këtë vit. Atëre, mund të marrë dokumentin tuaj, lutem, dhe t'japim komisionit, edhe dokumentin tuaj, zotri. Faleminderit. Okej. Okay. Zoti Mustafa, ju vini nga Laçi? Nga Tirana. Nga Tirana, për keni lindur në Laçi? Po, kom jetuar në Laçi. Urdhra? Kom jetuar shumë kohë në Laçi. Keni jetuar shumë kohë në Laçi dhe tani jeni zhvendosur në Tiranë. Ju zoj me çfarë jeni marrë në jetë? Jo, si gjë, po punë, në shtëpi. Në shtëpi gjithmonë. I keni shërbyer familjes. Po, ka gjë më të bukur se ta ti shërbesh familjes? Me rrit fëmijët. Ku i keni fëmijën? Mi, kam vajzën e kam shkodër, dy djemët e kam Itali. Gjithë burrën. Janë duke ju parë tani? Po se. Okej, okay. I përshëndesim. Po ju, familja juaj? Gjallën e gotë, gotën e gjallën, me bashkëshortën. Dhe ku jetojnë? Në Tiranë? Në Tiranë. Këtu në Tiranë. Në martuar, në interesant djali me... Me jetë të gjatë, dhe familje të lumtura për të dy. Atëre, ja ku jemi... Zoti Mustafa, ja ku jemi... 8.735.970 lekë, po flasë me të vjetra. Urdhëroni. Faleminderit. Kemi edhe zonjën Gjulnaja Adelaj, urdhroni, edhe për ju e njëta gjë, po flas me lekë të vjetra këtë. 873.597. Okej. Okay. Kënaqësi e madhe, më falni që nuk ju thrita pak më përpara dhe ju do ktheni sot në Shkodër? Po. Do ktheni sot. Me këtë do ktheni? Kam marr punën me veten. Okej. Okay. Ai ka kanë 10 këtu se kam marr makinën. Çfarë thua? Kunat juaj ka marr makinën? Po. Oh, familje me fat. Familje me fat. Shumë faleminderit, ju jarë rrugë të mbarë dhe ju prifë të mbara, si që thoni ju. Faleminderit gjithë të mira. Faleminderit, miru papshim. Mirë, si shumë tha dhe zonja e ditë pak më përpara, ne jemi gati dhe fillojmë nga loja së bashku me Zotin Hasan. Tridhjetë e nëndë, gjashtëdhjetë e katër, pesë, tetëdhjetë, tetë, 25, 84, 27, 15, 53, 23, 13, 75, 40, 2, 9, 32, 16, 88, 26, 7, 61,
62. Një zëtë një. 77. 71. 14. 82. 19. 74. 27. 86. 31. 83. 73. 51. 81. 17. 28. 34. Bingo! U karën kjo bingo. Atëre shikojmë. Bingo karën në Tiranë, Bardhyl, Bylyko, e ka shitur e shkolla baletit, janë 1.927.500 lek. Marim raportin tjetër dhe shikojmë se janë me një linjë dhe me dy linja. Atëre, me dy linja janë 182 fituesi marrin nga 3.210 lek dhe 14.359 fituesi marrin nga 50 lek dhe jo nga 40 lek. Për javën që vjen, atëre ja ku jemi me biletën e javës që vjen. Me këtë bilet, ju do të keni një bingo milionere, madje do të keni një bingo super milionere, blijeni. Ndërkohë, ata që kanë gjithë rukish makinat e kanë në media janë Lulieta Hajno, Edmond Latolari, Gisel Dagisi, Igli Ajazi, Gjelbri Melezi, Gjelil Shabani, Gentiluka, Kristian Cuka, Floger Daku, Florida Kurti, Fatma Manuka, Elinda Brahimi, Gabriel Kalo, Elgi Kamberi, Gori Qaci, Erion Boraj, Maringlen Baliu, Anduen Melani, Gjustina Margjoni, Lorenz Bushgjoka dhe Hysni Vrapi. Ne do të shohim tani me njerë fitus të javës kaluar dhe do të bëjmë gati për 10 telefonatat. Cilët janë fitus të javës kaluar, i shohim tani bashkë. Unë jam e lojtari Telebingos, kam lozu shpesh erë, këtë radhë më rafë fati mua, ju urojt gjithë tifozëve të Telebingos, blejnë sa më shumë bileta dhe të kemë fatë gjithmonë. Falenderit Telebingo. Përshëndetje, jam Liri Kola, nga Tirana. Me lojën telefonike, fitova 10.000 lek të reja, ju urojt gjithë shqiptarve fatë në Telebingo. Falenderoj shumë Telebingon. Luani gjithë me Telebingo, sepse një ditë do fitonin, po si që fitova dhe unë. Përshëndes shumë Arditin, Andresën dhe gjithë safin e Telebingos. Jam këtu që fitova 100.000 lek. Falenderoj Telebingon, luani gjithë shqiptar që do fitoni. Falenderoj vajzën që zgjodhi biletën time. Jam Liri Shabani nga Tirana, mrafati Telebingos, 400.000. Juroj të gjitha ata që luen me Telebingon, të kenë fatë dhe të blejë sa më shumë bileta. Vinë nga qyteti i Lezhës, kam fituar 100.000 lek, shpresoj herën tjetër të fitoj më shumë. Faleminderit Telebingo. Mos u trishni nga kjo lojë, sepse një shprehje e vjetër thotë që Zoti të vonon, po s'harron. Kështu që edhe juve Zoti ju harroj si punën time. Faleminderit për gjithçka. Jemi të kënaqur që na u dha shansi, fitojmë dhe ne. Bleni Telebingo, mos pini një paqet duhan. Bleni një bilet Telebingo se do bleni 1000 paqetat të tjera. Përshëndetje, jam Eriona Nikola, vin nga Tirana, kam fituar 600 lek dhe tapetin anorja. Luaj çdo të diel me Telebingo,
dhe uroj që të luani edhe ju të gjithë që të fitoni kështu si unë. Faleminderit Telebingo. Faleminderit Telebingo. Ja ku është bileta e fatit të dashurisë, me këtë ju do të keni mundësi që të fitoni një super bingo milionere. Do të fitojt makina Peugeot 107, do të fitoni laptop, do të fitoni iPhone, do të fitoni udhëtime turistike dhe minimumi i biletave që do të ketë, i zarfave, i lekve që do të ketë në zarfa, do të jetë, pra dhe minimumi që do të kenë lekët në zarfa, do të jetë 20.000 lekë të reja. Mirë, fillojmë me 10 telefonatët nga 10.000 lekë të reja, fillojmë para Edris. Telefonata e parë. Bëmi gati, Megi. Po. Ishim tek familja Alinin e Vasan. Opa. Bëhet gati, Ersela. Telebingo. Bravo, Laci, familja Tuga në Laci. Po. Fituat 10.000 lekë të reja. Faleminderit. Të lutem, do shihemi në ekran javën që vjen, mirupafshim. Faleminderit. Vijojmë me tjetër telefonat. Përshëndetje familja Hoxha, e Mardit Gjebrea, ju mora drejt për drejt, ju jeni në korsh nga Telebingo Shqiptare, por ju nuk e ngritë telefonin. Humbët shansin për 10.000 lekë të reja, por fituat një përshëndetje nga i gjithë stafi të Dielës Shqiptare dhe publiku. Të kaloni një javë sa më të bukur, miru pafshim! Vazhdojmë. Sa të kursyer duart rokitjen ju? Pse, u lodhën? Si? Se, të gjithë se publikon loja me Telebingo. Ishim në Berat e Klodiana, vjojmë me telefonatën tjetër. Hopa, Kristin. Në erdhen mesajë. Forca. Bravo, Kristina nga Tirana, 10.000 lekë të reja dhe për ty. Faleminderit. Të lutem, të lutem. Miru pafshim, Bruna. Miru pafshim. Ciao ju. Vijojmë me telefonatën e 6. Edris, gati. Telebingo? Po, Shqipe nga Durrësi, Telebingo jemi. Shqipe e dashur të përshëndes.
Po pse? Eu, po pra ne jemi, eu, ne jemi. Mirë, një javë të bukur ju uroj dhe po vjoj me telefonatat e tjera. Param, para, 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 para. Bravo, servetë në Tirana, servetë në Tirana. 10.000 lekë të reja për ty, servetë e dashur. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirjam. Ti e goca e servete. Si e ke emrin? Blerina. Blerina. Jam shumë lumtur që folëm bashk. Edhe unë jam shumë e lumtur. Ke fituar 10.000 lekë të reja. Faleminderit. Dhe bëfsh sa më shumë qef në 14 shkurt. Faleminderit. Ju bëfshim, ciao. Ju bëfshim, ciao, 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 ciao. Mirë. Rapapam. Mirela, Mirela nga Durrësi na tha alo. Sa keq. Kemi edhe dy telefonata tjera? Kjo dhe e fundi. Presim edhe. Telebingo? Bravo, familja Qytan Elbasan! Përshëndetje! Përshëndetje, Erdi! 10.000 lekë të reja dhe për ju. Falenderit, falenderit! Jo, lutem. Gjithë të mirat, një aftë të bukur e të mba. Kena i si e madhe. Urdhëro? Kena i si e madhe që plasë bashkë. Shumë faleminderit, edhe për mua është kënaqësi shumë e madhe. Faleminderit. Mirupafshim, një mbrëmje të qetë, të bukur, gjithë paqe dhe shëndet. Mirupafshim, ciao. Faleminderit, mirupafshim. Është telefonata e fundit. Unë përfitoj në këto moment gjithë Birzila që t'ju uroj një javë të bukur. Pavarësisht që ka një datë dashurie që është 14 shkurti, po unë e di që dashuria jepet çdo ditë dhe jo vetëm në një ditë. Atëherë një familje jeton e lumtur, një çift jeton e lumtur kur dashuria është e përditshme dhe jo vetëm në një ditë. Të pak të shqyqyr që është vetëm një ditë për të bërë dhuratë. Bingo! Bravo, Telebingo! Familja Kotori nga Berati! Ha! Jam Arditi dhe keni fituar 10.000 lekë të reja. Do shihemi në ekranin e televizionit Klan javën që vjen. Bravo! Bravo! Mirupafshim e dashur, të uroj gjithë të mirat. Mirupafshim. Ciao. Okej. Ndaj po thoja, 14 shkurti më tepër është një ditë dhurate, ndërsa dashurisë si dhuratë ju do ta jepni 365 ditët e vitit. Juroj një javë të bukur dhe këndojmë bashkë me Andresën, a ka marrë malli. Këngën e Diela Shqiptare, kemi mundësin. Okej, forca regjia, na mundësoni të këndojmë. Apo keni arruar që duhet këndojmë e Diela Shqiptare? Keni arruar? Po, e duham kështu? Po mirë, pse jo? Jepi.
njëri.